Ndonë se në kushtet e vështira klimatike, së është moshuarit i gjenë pranë stolave në hapësirat publike, ku kalojnë një pjesë të ditës në shoqërinë e njëri tjetrit. Trajtimi dhe kujdesi për ta nga institucionet nuk është në nivelin e duhur, thonë moshuarit. Vim këtu te lulishtja, luajmë domino, deri në mesditën, mesditë shkojmë në shtëpi, vim prapasdite këtu, s'kemi ku shkojmë. Kur bën shi, janë ditë më të vështira për ne, se s'mund dalim për shtëpijet. Palozim 2-3 orë këtu, në kafe. S'kena në janë kashim tjetër. Mullesh në shi, në kartona me lojtë dëmë, nëse s'ke ku kalën kohë një shi. Se ka, lek nuk kena për me pi kafe. Kërimi qendrave sociale apo hapsirave me kushte optimale për këtë kategori mungojnë në Shkodër, ndaj ato bëjnë apel që institucionet të mendojnë për moshën e tretë. Duhet edhe ndimër edhe në verë, mi hapsir duhet për neve. Ase kam problemat pun për neve vetëm. Asë për pensionet, asë për gjenë, në kanë zirë jashtë përdorimit. Ajo është mos e nevojshme për ne pensionistët. Këto kohë që në kanë metë, ta kalojmë një mënyrë ma të gëzume, ma të më shëqnim, ma komode. I herë në është nevojshme për një stre, për me mund me kalojnë kohë në mosha jonë, mosha të retë. Ashtë nevojshme ma shumë se kjo, për me pas një banjë të vogël. Në pa mundësi për të pasur mjedise të tilla si qendra sociale, pensionistët vijnë të dalin çdo ditë në këto hapësira, pavarësisht motit dhe kushteve të vështira.